Skandal. Në zyrat e Aleat në Vlorë nuk ofrohet shërbim për qytetarët. Neve kemi 2 ditë që ja presim këtu. Shkak është bërë ndërhyrja energjisë nga OSHE, pasi kompania Aleat që prodhon dokumentet biometrike të shqiptarëve është debitore. Prit të thotë, se do na vinë dritat. Ato s'kan paguar ato dritat. Qytetarët prej 2 ditësh kanë mbetur në radhë në pritje për të aplikuar apo të rrequr dokumentet e identifikimit. Operuar me zemër jam, me tension jam, por rikëtu rrezik bjerifik dhe të mbetem ka pulë këtu. Nuk mbaj prisi këto po smura unë këtu rrëdha. Shumë prej tyre thonë se kanë aplikuar për pasaporta me procedur të përshpejtuar, që kushton më shumë por janë penalizuar. Qytetari nuk ka faj, të drejtën. Tali ata ta zhiten atje, se kjo varka edhe nga bashkia edhe nga policia. Ata nuk më ka prijesi, atë bashkia, atë policia, dhe që të vijë këtu, dhe. Burime pra në nëshe, së tonë se në tetor të vitit 2020, Aleat nuk pagoi faturën e dritave. Kjo bëri që aso kohë, operatori shpërndarjes t'i prisë energjin të cilën Aleat akuzohet se e ka lidhur në mënyrë të paligjshme. Kur shkelje e ligjit u zbulua, kompania Aleat është ndëshkuar sërisht. Gjoba ende e papaguar u bë shkak për ndërprerjen e energjisë për herë të dytë. Që kur qeveria Rama shpalli atë që e quan reforma energjisë, qindra e qytetarë kanë përfunduar në burgje. Madje disa kanë shkuar deri në akte ekstreme nga pamundësia për të pasur dritë në shtëpi. Mbetet për të parë sa forzo të ketë ligji dhe institucionet, ku shkelësi është një kompani koncesionare si Aleat.